Luizi dhe Olta më në fund sheshojnë mos marveshje të mes tyre. Pas përfundimit të Big Brother VIP marrëdhënia e tensionuar mes Luizit dhe Oltës u duk se mori një kthesë tjetër, aq sa dyshja u bashkuan si çift në një tjetër projekt në filmin në kuadër të dashurisë. Teksa pritet që ky projekt t'i afronte ata më shumë, marrëdhënia mes tyre u kris akoma edhe më tepër. Por së fundmi, duket se dyshja pas kanë sheshuar mos marrëveshjet pasi janë shfaqur të afërt në premierën e filmit të tyre në Zvicër. Olta, Luizi, Sara, Ledioni kanë pozuar së bashku me shikuesit që janë mbledhur të shohim filmin në kuadër të dashurisë. Mbetet në pikpyetje, gjithsesi nëse ato janë thjesht pajtuar në të vërtetë apo thjesht kanë pozuar afër për hir të filmit të tyre.